Një lajm i hidhur që tronditi shoqërinë ishte dhe ndarja e parakoshme nga jeta në moshën 51 vjeçare e mjekut të nderuar neurolog Dr. Drin Dobi, një akademik i cili ja dedikoi jetën shkencës dhe përkujdesjes për pacientët e tij. Pas një lufte të ashpër me COVID-19, doktori prej dhjetorit të 2020-s ka lënë një boshllëk në zemrat e të gjithë atyre që kishte prekur me mirësinë e tij. E këta të fundit nuk janë të pakët në numër. Nuk është i veçantë Drini vetëm se ishte një mjek shumë i Zotit. Nuk është i veçantë Drini vetëm se ishte një shok dhe një koleg shumë i afër dhe shumë i dashur dhe shumë i mirë. Drini është i veçantë sepse ishte njëri i rrallë. Edhe që ka lënë Drini mbrapa ka lënë një emër i cili do kujtohet me respekt dhe gjë më e vështirë sot që të lësh emrin e mirë në këtë kohë që jetojmë. Një mjek i kurdo gjendur, një pedagog i pashoq në Universitetin e Mjekësisë në Tiranë, por dhe një baba e bashkëshorti përkushtuar, që në çdo minutë e jetës kujdesej deri në detaj për lumturinë dhe harmoninë në familje. Ersi Dobi është e bija e tij, trashëgimtare një mbiemri që ndoshta nuk mban shumë në vlera monetare, por në aspektin akademik ka shërbyer për ngritjen dhe zhvillimin e mjekësisë në vend. Ersi është 22 vjeç dhe po ecën në hapat e teatrit. Teksa studion në Universitetin Mjekësor të Tiranës në degën e mjekësisë përgjithshme, ajo kujdeset që në çdo hap të nderoj figurën e babait të ndjerë. Të gjesh ku fle lepuri është botimi i parë mjekësor i përkthyer nga 22 vjeçarja, i cili mban një histori të bukur familjare në vetvete. Ishte pikërisht mjeku Drini Dobi që e shtyu të bijën vetëm 17 vjeç në atë kohë, të përkthente këtë libër që sot Ersi e mban në duar plot krenari. Në një vjetorin e ndarjes nga jeta, pikërisht në ditën e tij të lindjes, 27 janar, neurologu i shquar u vlerësua me dekoratën Nën Tereza, një nderim i dhënë nga presidenti Lir Meta që u pranua nga bashkëshortja e tij Florida, i biri 17 vjeç Davidi dhe Ersi. Më lejoni të japim një duar trokitje zemre për të ndjerin edhe për ta përkujtuar ashtu siç e meriton për dekada shërbim që i ka bërë të gjithëve, por edhe për marrëdhënie fantastike me mamin, me ty, me vllain. Do të jetë një intervistë e vështirë edhe për mua, edhe unë kam humbur timat, por besoj që këto momente televizive janë momente reflektimi për të dashur fort ato që kemi pranë, por edhe për të nderuar në rastin tënd babin tënd që ishte mjeku i të gjithëve. Do të jetë një intervistë e bukur, kam përshtypjen, do kujtojnë gjërat më të mira, gjërat që e mbajnë gjallë kujtimin dhe gjërat që ja vlen të përmenden për kohë e kohë në vazhdim. Dua të falenderoj shumë për ftesën. Ka qenë shumë e rëndësishme për mua që të flisja për babin tim, sepse e ndija shumë të nevojshme që njerëzit që e njihnin profesionalisht dhe shpirtërisht, që e dinin sa i mirë ishte profesionalisht shpirtërisht, të dinin se sa i mirë ishte akoma më shumë familjarisht. Edhe për këtë nuk ka askush dyshime, unë të falenderoj që je edhe në studio, e di që është më e vështirë për ty, për mamin që nga ana tjetër e ekranit po na shikon dhe dërgojmë pafund për qafime, po edhe për vllajën. Një vjetor i ndarjes nga babi, përkohë edhe me një dekorim nga presidenti Meta, por miqtë, familjarët, kolegët gjithmonë kanë folur dhe flasin gjërat më të mira për babin. Të mbush kjo plot me dashuri edhe një vit pas ka jesh larguar? Dua t'jem e sinqert, mua më mungon ai nga maja e gishtet e qimja e flokut, por kam qenë gjithmonë krenare dhe jam akoma më shumë krenare, kur shoj që njerëzit që na kanë mbështetur dhe na kanë ndihmuar dhe na kanë dashur dhe kanë bërë të mundur shumë gjëra për të, e duan atë pajisje që donim ne. Kjo është shumë e rëndësishme për ne. Për pos komunitetit që ka qenë mjekësor që kanë qenë gjithmonë. Mjekësor, artist, politikan, shqiptarët që e kanë dashur dhe kanë folur mirë për të dhe i ka munguar siç ta ka munguar dhe ne. Jemi shumë e fat për këtë komunitet. Ka qenë një lidhje e babit me princeshën e tij, ashtu siç janë të gjitha lidhjet e baballarëve me vajzat e tyre? Babi nuk më llastonte. Më llastonte goxha, po jo llastim të keq. Babi im llastonte të tërë për atë punë. Ne të dy ishim shumë të lidhur, flisnim për çdo gjë me njëri tjetrin. Ai dinte edhe kur bëheshin rrobat e mia për të larë, që ta bëjmë muhabetin pak më të sinqert, po unë dija çdo gjë për të, më përfshinte shumë në punën e tij, përfshi shumë të jeta ime. Prap figura autoritare shumë e rëndësishme në familje, po edhe shok, mik, mbështetje.
iniciatori shumë gjërave. Unë kam thënë edhe në biseda televizive, po edhe me njerëzit e mi të zëmrës. Unë pas një dekade akoma nuk kam gjetur përgjigjen se nuk e kam papin, edhe është një pyetje që her pasere më torturon. E them dhe publikisht edhe besoj që dhimbja duhet ndarë. Në këtë një vit e ke pyetur veten, do shta syt lartë, pse më more babin, pse më iku babi. Është një pyetje që her pasere të shkakton një breng që ne që kemi humbur njeriu në zëmrës na vjen aty her pasere? Ajo pyetje është gjithmonë aty. Kur njeriu futet në ato mendime të errta, mendojnë që pse mua, unë zbëra zgjë për ta merituar këtë. Ti më dhe një njeri kaq të shkëlqyeshëm, një njeri perfekt, dhe më dhe vetëm për 22 vite dhe the kaq, pse duhet për kaq pa kohë. Duhet ta kisha për më shumë, ja kisha akoma nevojën, kisha nevojë të mos jam më shumë nga ai. Po mënyrën që na kanë rritur prindrit tan, na kanë bërë që të përballojmë situata të tilla që janë të papërballueshme, ti përballojmë me krenari, duke kujtuar gjëra që siç e thëllë në fillim të emisionit na përmbushin. Kjo është mënyra e vetme. Ironia në këtë mes ka qenë edhe Covidi, një pandemi që shokoi botën, që ne nuk ishim përballur kurrë dhe edhe ndoshta për skeptikët që dyshuan për këtë pandemi, doktori humbi jetën edhe prej Covidit. Ka qenë shok edhe pandemia, edhe situata, gjitha këto u bën bashk. Ti ke qenë në Kanada, nuk e di nëse erdhe në kohë për përshëndetjet e fundit me babin, sepse Ersi ka qenë mes Kanadas edhe Shqipërisë, ja themi publikut, për shkak të një dëshire të një babi që vajza të ndjeki formimin më të mirë profesional dhe akademik, dhe ti je mes akademisë, mes Kanadas dhe Shqipërisë, e nuk e di nëse do të vazhdosh të jesh për ta plotësuar ndoshta manetin e babit. Babi e ka patur një dëshirë shumë të madhe që unë të merja studime më të mirë të mundshëm. Edhe në momente që unë mendoja që do isha më rehat këtu në Shqipëri, të them të drejtën, po në Kanada vajta se e vendosën familjarisht, u bë dhe dëshira ime më pas, ja kalove arzakonisht shumë bukur, mësove arzakonisht shumë, isha pjesë e një sistemi shkollor të mrekullueshëm, dhe në kohën që nisi pandemia, unë ktheva këtyre pushimet e verës, me idenë që të shkoja prapë në Kanada dhe të mbyllja ciklin që kisha për të mbyllur, por mësimin e kisha online dhe po e zgjasja edhe pak, pastaj ja shurove ngjarjet dhe po aty familjarisht vendosëm që ishte më mirë që studimet andej ti transferoja të gjitha këtuaj sa mundja, cilat kredite mund transferoheshin ku, dhe ta mbylla fakultetin e mjekësisë këtu. Dëshiroja ime vazhdon që po pata mundësin të iki jashtë, po isha që zonja sa të iki vetë me forcat e mia, po të shohim çfarë, ndonjëherë njeriu nuk e di çfarë ka Zoti të planifikuar. Duke shumë e ndjeshme, po nga ana tjetër jam i bindur që je edhe e fortë, edhe besoj e bërë e fortë për mamin edhe për vllajin. Si ka qenë ky momenti kur dashje pa dashje bëhesh paralel me fuqinë e mamit, që tashmë është një kurë familjare dhe ti je aty për ta mbështetur, për t'i thënë, "Ma, duhet të jemi bashkë me vllajin, jeta vazhdon, babi do të jetë me ne gjithmonë." Është shumë e lehtë të jesh e fortë dhe pozitive kur je rrethuar nga njerëz të fortë dhe pozitiv dhe kur merr asgjë tjetër përveç një mbështetje dhe një dashurie të pafundme. Unë dhe vllai im kemi bërë diferencën me që kishim prindrit tan nga prindrit e shumë njerëzve dhe të gjithë prindrit janë të mrekullueshëm, po prindrit tan e bënin diferencën për ne sepse përpos gjithë gjërave të tjera, përpos gjithë vlerave, na mësonin që të duam veten, të duam njerëzit, të kemi një dashuri të pafundme dhe ne kështu jemi. Dhe është kjo që na mban. Çfarë të mungon më së shumti, aq shumë sa që do doje e të lutesh e qoftë edhe një sekond ta ndjeje afër babin? Do doja që ta përqafoj edhe një herë. Të mungon një përqafim? Po mund të përqafoj unë, do të përqafoj unë në fund të programit dhe ta zbrazim pak të energji, sepse unë dhe Ersi me shumë dashuri donim që kjo biset të ishte një biset force, e jo të shndërojshë në një biset për lotje apo viktimizimi, se unë e thash të dy kemi kaluar në një kalvare, ndoshta kjo duhet jetë referenc edhe për të folur për njerëzit që mbasim në ekran, edhe për të marrë fuqi nga vdekja, që me sa duket është aty gjithmonë. E ndoshta ne harojmë, ndoshta bërtasim pas luksit, pasurive, gjërave që ndoj njerë në rëmbejnë, po sa e shenë që është tjeta, qëfa reflektimi është për të mbajtu pra njëzit që duam, në rrasën e tëndë, mamin edhe vlajnë. Gjdo kush dojki nga kjo botë herët apo vonë, të gjithë do donim që ti ishte sa më vonë, ti ishte e mundur,
Po janë gjëra që njeriu do i përjetojë në mos një mosh, në mos një mosh tjetër. Shumë rëndësishme të vlerësosh, të duash gjërat që ke, kur i ke, edhe mbasi ti kesh. Dhe figura e prindit është një figurë që vendos standardin që në mosh të vogël. Dhe unë dhe vllajim për këtë jemi shumë fatlum dhe jemi koshien që jemi fatlum. Janë, ndoshta mund t'jen lëvdatë të për ta është një vajzë për fletë për babajnë e saj, po më besoj që në qofse njësë të regoj historit që ishte ashtu, ishte këshu, do e besosh për qëfar e kam felin dhe se për qëfar e lëvdoj. Patë një moment rebelimi personal, teksa shumë njërës dyshuan dhe vazhdojnë akoma dyshojnë për Covidin, teksa ti humbe babin për shkak të Covidit, të dukeshin levetitse këto diskutimet e Covidit, teksa ti humbe njëriun më të dashur tëndin? Të them të drejtën, nuk është se ja vija shumë veshin. Ndoshta u tregova pak egoiste që fokusohesha më shumë te vetja ime, te gjëja që po përjetoja unë dhe nuk i kisha mendjen se çfarë ndonte jashtë në botë. Shumë njerëz kanë humbur madje edhe më shumë se unë, kanë qenë mjek të tjerë shumë të mirë që kanë ndruar jetë, kolegët e babit tim, njerëz që unë kisha dëgjuar që i njihja, po unë isha e fokusuar te ajo problemi im. Ne pam një insert edhe një botim shumë interesant që mori vëmendjen në panajin e librit. Ndajem pasionet tani, tek letërsia, tek mjekësia, bëhem bashk, është dashuria që i mbledh, më thuaj pak. Atëherë, babi im ishte një person që kishte jashtëzakonisht shumë shije, ishte shumë e pasionuar pas letërsisë, vdiste për artin, ku e kutën a blente librat i lexonim, kur rinte në shpinë reciton poezi, dhe unë kam ngjarë shumë pak, kam marrë një grimcë të articitetit që kishte babi im dhe unë në shkollë kam qenë e mirë në letërsi, zyrat e letërsisë më kishin qef. Edhe nuk është se e zhvillova, nuk është se u mundova që të shkoj nga pjesa e të shkruarit, isha më shumë e fokusuar nga ana shkencore, po babi im nxiste të gjitha gjërat një nga një, artin, pasionin, sportin, shkencën, çdo hobit, çdo gjë. Dhe më ka shtyrë që në fillim ta lexoja librin që më pëlqeu shumë, dhe së dyti ta përktheja që nuk e pëlqeja dhe aq shumë këtë pjesë, më dukej e lodhshme. Ai gjente mënyrat më të mrekullueshme që të ma bënte si një gjë shumë fantastike që wow, përkthimi jot, gjithë kjo gjë. Edhe nuk u nis që ky libër të botohej, ishte thjesht një libër që po e përkthenim të dy për qef. Ai më ndihmonte me termat mjekësorë, unë përktheja jargonin e përditshëm. Tani që e kujtoj, duhet ta kisha patur më shumë qef kur e bëja atë punë me të. Po ishte diçka që u botua tani së fundmi, para disa muajsh, ishte një gjë që të dy prindit e mi e bën për mua, realizimin e botimit, unë nuk e prisja kur që ai libër të botohej. E kisha lënë në laptopin tim dhe ndoshta dhe e kisha haruar. Po, mami im donte që kjo gjë të bëj, babi im po donte që kjo gjë të bëj dhe u bë. Dhe u bë. Ka një, dy apo tre gjëra që e thua me shumë krenari, e i dëgjoni, a i ishte dhe është babi im? Të gjitha. A i që kur zjoj në mëngjes, lahej, ruhej, hithe parfumit dhe gjithmonë njërë të mirë, në bënd të mëngjesin, në bënd të mamit kafen, edhe atë lëngu në portokalit, kur në e shtrythte, i vendoste një qadër, edhe një cefel portokali, dhe një pip, edhe në e silët e krevati, dhe nuk i këtë ndu njerë pa me lën lek poshtë jashtë tëkut, që mos i trego mamit, po t'i lëk të fshera, zi shpenzoj për vete. Vinte, gjithmonë kishte qese plot me lloj-lloj gjëra që ti mendoje, ku i blen këto gjithë gjëra për shpinë, çaj, maça, gjëra shumë shampo, bimore, gjëra shumë interesante. Janë hapësira boshe sot këto të shpirtit që vajton? Jo, prezenca ti është akoma aty, mami im është njësoj si babi im në shumë gjëra, vllajim po e po, kemi qenë në harmonia, i bënte shumë, ishte shumë i përfshirë, po nuk kam angësi, jam shumë e mbushur, jam e lumtur, nuk... Atë ka ardhur në këtë një vit në përëndra? Të vinë shpesh në përëndra? Ndo njerë. Okay. Të falenderoj shumë që ishe në këtë program. Shumë falenderoj që më ftova. Yeah.